mashtruan një pik ekqenjë në kryeqytet, shpallën në kërkim nga policia dy rus. Dy rus janë shpallur në kërkim. Kërkohen nga policia për shkak të një mashtrimi të kryer. Bëhet me dije se rreth orës 16 tek pazari i ri në një pik ekqenjë, dy personat i kanë marrë me anë të mashtrimit rreth 42 milion lek, duke i dhënë këmbim disa euro dhe letra të pavlefshme.